Përshëndetje të nderuar teleshikues, takohemi sërish kësaj radhe një takimi veçantë jo në zonën e parlamentit, fakt është tani është zona e Krishtlindjes, është festa më e madhe e komunitetit katolik. Kam të ftuar të parin e këtij komuniteti në Republikën e Kosovës, i peshkvin e i peshvisë së Kosovës, dot Gjergjin. Mirëmbrëma, mirëserdhet. Mirëmbrëma, mirëserdhje. Sa zakonisht intervistoj deputet, parlamentar, sonde është një speciale që e bën televizion publik të Kosovës. Sonde që jeni në intervistue të i peshin e diocezës prezeren Prishtinë. Sigurisht, është një zonë festive, një kosë festive, një moment festiv, është moment i kryesor, tashmë edhe i peshvija e ka bërë gati programin e saj që ka për ta shënuar këtë Krishtlindje. Por para se të flasim për programin, i pjesët cilit sigurisht do transmitohet edhe në televizionin publik, flasim pak për këtë vit të i peshvijës Kosovës, si po mbyllet ai? Po, në rrët parë dëshiroj të përshëndes të gjithë qytetarët e Kosovës, kudo që janë, mbrenda dhe jashtë vendit. Njëkohësisht dëshiroj që të përshëndes edhe besimtarët e Kishës Katolike, njërë të veçantë. Në këtë vit e kemi kaluë me punë, me rutinën tonë mbrenda Kishës, duke u përpjekën që të ecimi gjurmëve të përtritjes tonë mrena vetë vetës, sepse ne jemi në kisha universale, në nejecje që ne e qujmi sinodale, ku të gjithë e krishtenët e botës fillojnë të ri shëshitin edhe njëherë dë vërtetat e fejsë, qëndrimin e tyre ndaj fejsë, vlazrimin me zvete, kështu që kemi përnuë gjatë këti viti shumë në këtë drejtim, po dhe në rëthanat të cëtë jetojmë gjithë. Atëherë e kemi jetuar realitetin që është në vendin tonë dhe me përpjekën që këti realiteti her pas here, aty këtu, ku kemi ne hapsirë, të japemi pak kontribut në këndveshtrimin tonë të gjitha rëthanave që jetojmë. Sa ka rritur i peshvija që tjetë afër shqetësimeve të njerëzve gjatë kësaj periudhe që kemi kaluar, të kujtojmë ka qenë vit, edhe ky vit kritik i vështirë me sfida, me probleme shoqërore të natyrave të ndryshme, dhe gjithë feja nuk mund të konsiderohet e shkëputur nga ajo që ndodhë, por konsiderohet edhe si një mundësi e mirë, pra për të besuar se bëhet më mirë, për të besuar në vlerat më të mira. Për qëfë një edhe nesë kërë i tërë popële. Në rëthanët e vështira që kemi kaluë në të kaluarën, kemi ditë të japëmi matë mirën tonë. Edhe në mundësit matë vogla që i kemi pasën, kurse sot në këto rëthanët kërë i kemi të gjithat mirët, disi qalojnë në dhonin e kontributit të balëshëm për të mirën e njëri tjetëri dhe për të mirën e shëshërisë. Ta sa më shumë bën mirë punët, pas taj harrodi sa gjithë atje. Jo, ne kemi mësue të dalim i zotë njëri tjetëri në të keqën, dhe kur kemi qenë keqë, por nuk kemi mësue akoma, ose nuk po dim të silëmi në realitet, në rëthanat të mira që ne ka dhonë në zotë. Por gjithësëse, ne kemi ba disa gjeste në përmjet Karitasit e Kosovës, që është ajo krahu sociali Kishës Katolike, kemi vazhduhet të i kryjmë dëtyrat tëna për të varfërnit, për plesht, për njerëzit që kanë nevoj, sidomos për antitrafikun, kemi vazhduhet të ushejmi të varfërnit në Prishtinë, në menzërët të varfërve, nga një që në shujtje për ditore që ishë përndajmë. Këtë vetë përndërëjmë i Zotin, kemi pas edhe një mbështetje prej Ministrisë Financave apo të prej Ministrisë Bëjqësisë ose një gërshëtëm të dyjave. Por ato gjësëse janë administruar në përbjetë Karitasit e Kosovës. Dhe kemi vazhduhe pashtu të japëm i kontributin tonë edhe në mëndime, në takime, në qëndrime, edhe pse nuk është që nga pytë kush shumë se shfarë ne me ndojmë lidhër me sheshjet e veçanta,
por gjithsesi në takimet me personazhe të rëndësishme ndërkombëtare dhe vendore i të kemi trajtuar gjithmonë çështjet dhe kemi shprehur mendimin tonë. Festës Krishtlindjes i kanë prapë disa aktivitete që quhet viti i ardhjes, pastaj mesha që keni majtur më herët. Fakt, a mund ti përmbledhni fare shkurtimisht të që ju i keni bërë, sa i kanë shërbyer kësaj para përgatitjeje për të ardhur te festa kryesore, pra që është festa e Krishtlindjes? Po, ne gjithë vitet jetojmë historinë e shëlbimit dhe përpiqemi nëpërmjet një rendi liturgjik dhe një rendi të kultit të shprehemi fenë tonë ndaj Zotit Hyu të gjithë pushtetshëm dhe Jezu Krishtit, birit e tij, nëpërmjet fuqisë dhe veprës së Shpirtit Shenjtë që jeton në ne dhe që vepron mrena kishës. Sepse kisha nuk është një grumbullim vetëm i njerëzve, por është edhe një vepër e Zotit mrena shoqërisë njerëzore. Kështu që për kohën e Krishtlindjes ne kemi 4 diele ose 4 javë, që quajmë koha e ardhjes, kur hymi në kujtimin e mistikës së veprës mesianike të Zotit tonë Jezu Krishtit, dhe pastaj edhe të përvojës historike të lindjes së tij në Betlehem. Dhe gjithë kjo kohë është një kohë përgatitje e shumë fesht, përgatitjet sigurisht për ne fillojnë me rrëmbimin e ndërgjegjes, shqyrtimin e jetës, shqyrtimin e relacionit dhe raportit tonë me Krijuesin, me Zotin, me rrëfimin, me pajtimin, po pastaj është ajo pjesa e përgatitjes liturgjike, që është festive dhe është pjesa e përgatitjes familjare ose njerëzore të shtëpia me ushqime të ndryshme për të kremtuar dhe për të festuar së bashku të gjithë. Sigurisht me festën e Krishtlindjes nisi dhe sezoni festiv, pra festat e fund vitit, viti i rindrimi i motmotëve, por Krishtlindja është ajo që e ndez të atmosferën festive. Tashmë ju e keni një program që e keni publikuar. Si do të jetë programi si vjetshëm që kuptohet mbahet në katedralen Shën Tereza? Po në vërtet është një rrjedh e festimit të Krishtlindjeve. Nesër vërtet na sot në mbrëmjes do të kemi pritjen solemne në orën 18 në mbrëmje për miq dhe dashamirët. Ndoshta është mirë këtu të theksoj se shpeshherë shumë miq dhe dashamirë në thonjë pse s'na keni ftuar. Si mas zakonit ton, ne për fest nuk e ftojmë. Për janë dyrë dhe hapura, sigurisht. A do dihet që është fest, ne e caktojmë kohën kur presemi dhe në pritjen së lemnë në vinë të gjithë miq dhe dashamirët. Diplomatët, autoritetet dhe gjithë tjerët. Aty festojmë, aty shkëmbejmë urimet dhe e bashkëndajmë me njëri tjetrin gëzimin e festës. Kurse në orën 19:30, atëherë fillon ajo pjesa e celebrimit liturgjik të festës në katedralën Shën Nën Tereza, po dhe në të gjitha kishat e Kosovës. Disa e kanë më herët, disa e kanë në dorën 12, sikur në Prishtinë. Fëmija kanë një program dhe një koncert i vogël për para në këtë gjysëmorën nga 11:30 deri në orën 12, kurse në orën 12 fillon kremtimi i meshës dhe festimi solemn liturgjik i lindjes së Zotit tonë Jezu Krishtit në Betlehem nga Maria Virgjër, që është fillesa e festës së Beslidhjes së Re. Kjo është lindja e Krishtit, një histori që ka frymzuar miliona njerëz, por natyrisht edhe shumë krijues për të marrë me këtë histori. Mund ta bëni një përshkrim të shkurtër ju si e interpretoni lindjen e Krishtit dhe mesazhin që përcjell te besimtarët?
Na nuk e interpretojmë, ne konstatojmë, e dijmë dhe e besojmë që Zoti në historinë e shpëtimit të njeriut e ka parakallëzuar nëpërmjet profetëve dhe etërve të popullit të zgjedhur ardhjen e Mesis ose ardhjen e Zotit dhe mbretërisë së tij e ne e kemi dëshmin historike që Krishti ka lindën në Betlehemin e Judejës, kemi ato leximet të Ungjillit kur tregojnë se Cezar Augusti ka dhënë urdhën që të bëhet regjistrimi i popullatës e atëherë Maria dhe Jozefi shkuan në Betlehem për të bërë regjistrimin ku edhe lindi Jezusi. Por aty është mrekullia që ndodhë në lindin e Jezusit, sepse në Betlehemin e Judejës, engjujt e qiellit këndojnë këngën lavdi hyjut në më të lartën qiell e paqe njerëzve mbi tokë. Kjo është porosia, sepse Jezusi është biri i Marisë, Jezusi është Mesia, i fjala e mishnume dhe mbreti i paqes. Sepse Zoti nuk e ka zgjedhën ardhjen e lavdishmet e tij, për të treguar gjithë pushtetësinë dhe fuqinë e tij, por e ka zgjedhën për vujtninë tonë njerëzore dhe thjeshtësinë tonë njerëzore që të bëhet i pranishëm në jetën tonë dhe në historinë tonë. Pra, Zoti është i pranishëm në histori dhe pastaj sigurisht më vonë nëpërmjet ringjalljes dhe shajve është i pranishëm edhe në ne. Filmin që janë bërë shumë filma për ringjalljen e Jezu Krishtit, për jetën, për të personazh kaq të adhuruar në botë, sigurisht që me që edhe jeni kësaj fushë, pra, e keni studiuar, e keni parë, keni dëgjuar shumë, është portretizuar ashtu siç duhet? Sepse janë marrë interpretime, të ndryshme. Interpretimet artistike të personazheve sigurisht që kanë varet prej regjisorit, ka pasur edhe interpretime që kanë dashur ta denigrojnë figurën e Jezu Krishtit, por në shumicën absolute të përdorimit të figurës së Krishtit në art, në kulturë, në muzikë, në film, në pikturë, në skulpturë, njerëzit janë përpjekën ta paraqesin ashtu sikur e kanë imagjinuar vetë brenda zemrës dhe shpirtit të tyre. Sepse ne nuk e kemi një figurë ose një pikturë ose një fotografi të Krishtit se siç ka lindur ose kur ka lindur. Kjo ajo figurë është përshkrua nga përjetimi i zemrave të njerëzve dhe nga interpretimi i aty në përjetimeve të njëni tjetëri dhe nga frimzimi biblik pastaj edhe i shkribeve të katër ungjëlltarëve që e dëshmojnë jetën e Zotit tonë, Jezu Krishtit. Pjesa e Krishtlindjes kuptohet për që dërgon mesazhe të paqes, të dashurisë mes njerëzve, të tolerancës. Por, realisht, sa jemi sot tolerant në këtë festë të Krishtlindjes? Sa janë njerëzit tolerant në Kosovë? A është kjo tolerancë si ka qenë dikur, apo mos ka pësuar nga pak krisje kjo pjesa e tolerancës? Po çivni. I gjithë mesazhi i Krishtit është paqja dhe pajtimi. Sepse ai në thotë neve, po e lë paqen, po e ja paqen time. Dhe nuk e ka një paqe si që jep bota, po një paqe si që jep hyjë, si që e jep Zoti dhe qieli. Ajo paqe është e mbrendshme. Ajo paqe është rahaton shpirtin, rahaton mendjen dhe rahaton zemrën. Është paqe që krijon relacion me dhuntit, hiret dhe bekimet dhe jetën që ne ka dhëruar Zoti personalisht, e pastaj si fryt
i kësaj paqe të mbrëmshme, del relacioni në ndërsjellë me gjithë të tjerët, që pastaj shëndrohet në dashuri, dhe dashuria është ajo që pastaj na prind të gjithëve, sepse është energjia pozitive hynore që na shtyn drejt njëri tjetrit. Sigur për të dhënë kontribut, sigur për të sakrifikuar, sigur për të gëzuar dhe për të përdorë të mirat që ne ka dhënë në Zotë. Pyetja juaj, nëse sot e kemi ne atë tolerancë në kontekstin e bashkëtesës fetare, përgjithsisht funksionon mirë dhe ne, si shqiptarës si që jemi, varësisht besimeve që kemi, jetojnë në mënyrë tjetër në paqe dhe në harmoni, nuk ka gjëra për të cilat duhet të shqetësohemi, edhe pse ka përpjekje mrena nesh që të prishet kjo harmoni dhe kjo paqe mes komuniteteve fetare që ekzistojnë në Kosovë. Në gjatë jetër është pastaj, a kemi ne tolerancën dhe harmoninë mrena vetvetes? Aty e kisha më shumë pyetjen. Mjerisht, tu du të thojmë se në kohët e fundit kemi filluar të qalojmë. Kemi filluar të qalojmë sepse jemi hutuar duke pa për para të ardhmën tonë në bazat e lakmiks, në përpjekje për të pasën të pameritushmen, në angazhimin ton ekstrem për të marrë të dëshirueshmen, e jo për të kënaqen me të nevojshmen, dhe kjo pastaj ka lënë dhe jep pasoja të ndryshme që dëgjojmë në për televizione, e që sigurisht na dhem zemra e lutemi për të gjithë ata njerëz që i përjetojnë pasojat e të këqijave që egoizmi dhe lakmia e të prume për pasuri e ka shkaktuar në realitetin dhe në vendin tonë, në familje tona. Për shkak të kërshojmë pleq të vetmum, edhe pse kanë dhënë, kanë sakrifikuar shumë për të rritë fëmijët e tyre. Kur të shohemi nanat dhe gratë që torturohen ose vriten nga burrat e vet nga cilët duhet ta gjejnë dashninë. Kur dëgjojmë që fëmia duhet të jetojnë me njënin prind pse ata nuk kanë harmoni dhe dashni, nëpërmjet mosdurimit kanë arritën të ndahen. Kur dëgjojmë se si njerëzit akoma jetojnë në mungesë të gjanave elementare, kur dëgjojmë këto gjanat e këshia të cilat e përshkru, e bajnë mozaikun e realitetin të cilën jetojmë. Pra ne vazhdojmë gjithmonë të thrasim me njeriu tonë, që të ndalet dhe të vlerësoj ato mira dhe ato pasuri që Zoti dhe koha na i ka dhënë neve. Ashtu që të jem taft në emën të dashurisë, sakrifikohemi për njëri tjetrin. Dhe jo në emën të një lloj dëshire për të bërë çfarë të dua, të rënojmë harmoninë dhe dashurinë me njëri tjetrin. Duhet të bëj një pyetje që lidhet me raportin që ka jo vetëm kisha, por përgjithësi bashkësitë fetare në Kosovë me shtetin. A është trajtimi i duhur që i bën shteti, pra që i bën Republika e Kosovës, komuniteteve fetare? E kam fjalën edhe në aspektin ligjor, edhe në aspektin mbështetës financiar, edhe në format të tjera. Pra sa si e shihni ju këtë partneritet apo bashkëpunim, duke pas parasysh rolin dhe rëndësinë që ka secili komunitet fetar në, edhe në edukimin e njerëzve dhe në përçuarjen e këtyre vlerave për të cilat ju folet deri tani. Po edhe këtu duhet të flasim në dy anë të njëjtës medalje, sepse të themi se shteti jon
ka mangësi në respekt ndaj bashkive fetare, nuk mund ta themi sepse nuk është e vërtet, pasi që të gjitha institucionet shtetënore, duke filluar nga më të larta deri ato lokale, kur është puna për të quhe përpara ne jetën tonë dhe nevojat tona, janë dashamirës dhe përpiqen të na ndihmojnë edhe individualisht, po edhe institucionalisht. Në anën tjetër, ka sigurisht një lloj tekaniositeti, sidomos kur në rrogën pushtetet për të treguar kush tash duhet ta jetë i nënshtrum, sepse a duhet shtetit i nënshtrohet fejs, apo feja të nënshtrohet shtetit, kjo është qënë nga kote lashta, si dhe mos të nejtë e krishtanët, kjo debat është bo më shënë Ambrozin e Milanos, e me mrejtën e Romës, se cilë me Konstantinin e Madhë, se kush duhet kujnë të nënshtrohet. Për tani duke qenën që ne kemi në ecje 2000 vjeçare, kemi në përvoj në të gjitha rrethonat, edhe kur kisha ka dominuar mbi shtetin, edhe kur shteti ka dominuar mbi kishën, mendojmë që demokracia dhe relacioni, ndarja e fesë nga shteti dhe ecja përpara të njëjtën rrugë të jetës për të mirën e qytetarëve dhe besimtarëve, është gjaja më e bukur dhe arritja më e mirë. Po besoj janë ndarë, se Republika është tet laik, kështu që... Jo, unë për thamë konceptin filozofik që na duhemi të jemi të ndarë. Pastaj, në sigurisht, në kontekstin ligjor, bashkitë fetare janë të mirëpritura në shtetin e Kosovës, janë të respektuara, si thash në fillim, kushtetuta është një, e parashef një shtet laik, për këtu kemi gjithmonë pyetjen, kur shteti është laik, qytetari besimtar, atëherë si do të veprojë shteti ndaj qytetarit besimtar, dhe si do të respektojë qytetari besimtar shtetin laik të zënë në ju pëthori. Por këtu e në gjërat të cilat duhet të i trajtojmë në dialog me qeverinë. Kurse gjem ma vështirë në të cënë në i hasë me lidur me shtetin edhe me ligjin, është mungesa njohjes e personalitetit juridik të bashkive fetare me leqë. E që kjo leqë tash 15 vite, vjen në tekne, shkon në qeveri... Si ka mështë 15 vite një legjit tjilë pas... Vjen në tekne, shkon në qeveri, ban debate, në parlament, dhe në parlament, këte të qeveria, edhe është një loj ose ecje mundimshme, por që efektin problemeve vjen në tekne, sepse ne pastaj kemi vështërësi për të funksionua sikur çdo organizatë jetës shoqërore në Kosovë. Me tani, bashkitë fetare funksionojnë si OJQ, apo? Po si e kanë status? Po jo, ne nuk mund të funksionojmë si OJQ. Kjo është problemi jonë se kishë katolike. Sepse ne kemi ligjin tonë ndërkombëtar të mbrandshëm, që i nështrohme një ligje që i nështrohme të gjithë të krishtarët e katolikë në përbot. E ne kemi një kushtetut, një ligjë, jo vetëm një ligjë, po një kodeks ligjesh të cilove duhet ju nështrohme. Përëndaj, neve në nevojitët do mos dëshmërisht personaliteti juridik nërë që t'jemi të ligjëshëm dhe veprimet tona në këtë vend të janë të legjitimume. Sigurisht kjo do e lecante edhe punën tuaj, si... është një loj dobës dëshmëri. Dioqeza Prizren Prishtin, sa i ka forcuar mardhënjet me Vatikanin gjatë të viti? A, mendoj që pyetjen duhet ta shtrohej në ndryshe, sepse na nuk jena forcuas, nuk jena dobësu mardhënjet, na jena pjesë e Vatikanit.
Ne jemi pas parasysh se jeni një diocezë e Republikës Kosovës, pra që nuk është një shtet që njihet nga Vatikani apo jo. Ata në aspektin politik kisha. Po, në kontekstin ton Vatikani është qendra jonë. Po natyrisht. Ne nuk jemi nën postë Vatikanit, sigurisht. Ne jemi dëbitë e këti popullet dhe jemi kisha e këti popullet, për që në përmjet pesë, në përmjet të zgjedhurve, ne jemi të lidhur me selinë e shajtë, pasi që papa e mënon i peshbën e Kosovës. E i peshbën i Kosovës është bari, është apostol i kishës në Kosovë. Dhe e njef primatin, atët e shajtë ose i peshbën të Romës, që tani në momentalisht është Francesco. Në relacion me shtetet e Kosovës dhe Vatikanit, ka pasën ullje dhe zbritje, kurva vazhdojnë sugur puna e ligjet për njohje në personalitetet juridik. Sepse ne jemi në vërtet në një rrëd virtuos, ku asë kush nuk din të del prej ti, sepse Kosova kërkon njohjen nga Vatikani para se ta njef kishën mrenë në shtetit vetë. Besoj, kjo është një mesazh shumë i qartë për institucionin tonë. Kurse ne kërkojmë që të kemi ligjin edhe pse Vatikani akoma s'na ka njoftën si shtetë, por du të dalojmë njohjen e realitetit me njohjen diplomatikë. Natërsh, realiteti është i njohur, besoj. Njohja realitetit është funksionon shumë mirë. Të gjithë kryeministrët dhe prezidentët të deri tani kanë qenë të pranum për papës dhe në selinë e shenjtë. Në gjitha ceremonitë të rëndësishme që kanë ndodhën në Vatikan, sigur ishte edhe shenjimin në Terezës, ose intronizimi dhe vdekjet e papëve e shtu me ratë, Kosova o trajtu e barabartë sugur të gjitha shtetë, delegacionit të Kosovës kanë qenë në të pranushme. Selia Shajte e ka një delegat apostolik që e ka menume ekstra për Kosovën, dhe prezidentja Osmani tash do të shkoj në Vatikan për të njajton arsye. Pra, do jetë këtë vit kjo vizitë? Vitin e arshëm. Vitin e arshëm. Pa, vitin e arshëm, po fillimin e vitin e arshëm, ditë të parë, vitin e arshëm. Kështë që, relacionet janë, por... Mund të dalim nga e rrethi vicios që e përmëndët, pra të shkojmë që festën e Krishtlindjes vitin e arshëm, për shkëmë të mund të shënojmë, të festojmë me një lajmë të mirë për një njohje. Unë këtë nuk mund të temë, sepse unë nuk e prezentoj Vatikanin. Sigurisht, po. Me aqë sa genë informacion. Unë do të dëshiroja që do të ndodhë të nesër. Edhe tash këtë vikend kam qenë në selinë e shajtë, edhe i kom thonë në këtë gjohë. Dhe kemi ri inzistue që selia shajtë të njefë Kosovën. Ka ndë një arsyet veçanë pëse është këj hezitim? Pra, diçka që nga njerë ku janë pengesa objektive dhe të qarta, apo nga njerë janë përgjeshme, nuk është se në këndë vështrimin të uaj. Apo është një proces që do i duhet pak? Unë mdo këtë se është preja lidhur me këtë. Po, në fakt, nëse riparohen ato gjëra për cilat ju... Nëse shteti e miraton ligjen, kryohet një hapsir, ose shtohet një argument nga ona jonë, që Vatikanit të njefë Kosovën. Po, është... Por, thëmë, ne shofemi nga këndveshtrimi patriotik, sepse jemi klerik, jemi vetar, po ne nuk i këndajmi fejnë dhe nga kombi. Për anaj, ne nga konteksti patriotik e njofemi dhe shiojmë
pavarësinë e Kosovës. Sigurisht, sepse në qëprej pavarësisë, në fakt qëprej përfundimit të luftës, edhe pozicioni i Kishës Katolike ka ndryshuar shumë, është bërë shumë edhe më i dobishëm, ka funksionuar edhe më mirë, natyrisht prej pavarësisë Republikës Kosovës, ke vlen edhe për pavarësitë e tjera fetare. Duhet ju bëj një pyetje që lidhet me sistemin arsimor dhe edukimin fetar, sepse një ndër misionet që ka edhe Kisha është edukimi, edukimi i të rinjve. Pra, në shkolla sot nuk ka një lëndë të edukimit fetar, do duhet të kishte diçka të tillë, sepse është shtruar edhe më herët një kërkesë të tillë nga bashkësitë e tjera fetare. Jo, ne jemi shprehur shumë vite më parë lidhur me këtë çështje. Të vetëdijshëm për realitetin të cilën ne kemi, duke pa përvojën evropiane dhe duke arsyetuar në të mirën e përbashkët, ne mendojmë dhe kemi menduar që edukata fetare nuk duhet të hyjë në shkolla. Sepse ajo, de facto, do të përçante fëmit, do të krijonte të ne dhe të ata, nuk do të bjetë dobi për edukimin e fejë, sepse në Evropë është pa që edukimin në shkolla, edukimin fetar në shkolla nuk e ka ashtu e venë, a që për te për e ka dobësue, kështu që ne jemi shprej, kur të kryojnë rëthanat dhe pas si shteti jonë të kryojnë kuadrat të pregaditona, duhet të kemi një edukat mbi fejt, ku do të jetë jo fakultative, po obligative, dhe ku nxënësit do të mësojnë mbi të gjitha fejt. Po natyrisht, ideja është që të mësojnë për të gjitha fejt, të marrin informacion. Jo, ka dallim mësimi fetar dhe mësimi mbi fejt. Se mësimi fetar është teologji, kurse mësimi mbi fejt është lloj shkencë shoqënore që është mirë që fëmija të di dhe të dalojnë se qëfar është Shamson Kurani, Shamson Biblia, kush o Krishti, kush është Muhamedi, kush janë edhe prisit Buda, kush është një pris tjetër fetar. Kështë që është mirë, për ne akoma nuk i kemi më rrish. Në disa herë edhe në debat me Bashkinë Islame që inzistojnë këtë qështje, e shtrojnë se Evropa e ka. Evropa e ka, po na du ta mrim Evropën, për me mujtë me pasë Evropa. Jo të tapëm mlyrën tonë, se mlyrën tonë pas daj del keq. Jo, çdo gjë që është në Evropë, du të piqen kushtet për të aplikuar me efektin e njëjtë. Du të nërte, kryojmë i kuadra për atë punë. Sigurisht, jemi nga fundi kësaj bisede me rastin e festës së Krishtlindjes. E di që ju keni shërbyer një kohë gjatë në Shqipëri, tani kuptohet, jeni në terrenin e Kosovës. Tani, shqiptarët u shqiptarë atje, ku është dallimi i Kishës mes dy vendeve? Duke pas parasysh se Shqipëria është një vend që ka vujtur shumë komunizëm, ku feja ishte e azgjësuar praktikisht. E natyrisht në Kosovë ka pas probleme të tjera, por megjithatë te pjesa e fesë, ndoshta ka qenë pak më e mundshme që të ushtrohet besimi fetar. Jo, unë mendoj, unë jam shumë i lumtur që kam pasur në mundësi rinin tim e tja ku dhuroj Kishës në Shqipëri dhe atje të punoj për ndërtimin e famulisë, e kalmetit, të mërqisë, roboshtës, mnelës, vendit, ungrezë, e qëfar ku kom shërbyje. Pastaj edhe së kur vikar general në Lesh në rivillimin e ndërtimit të dioqezës e Leshës, e si i peshgëm dhe administrator apostolik në SAP për ndërtimin ose ringritjen e dioqezës e SAP-ës. Njerëzit janë të njëjtë, në kashi fesë dhe besimit, nuk ka në dallim që mund të gjenë nga Tropoja edhe Valsia Gjakovës, sigurisht që ka ndoj nuancë, traditash në kërëntimin e festave, në veshjet që janë realiteti jonë shqiptar, por si që theksuat edhe ju, është vërtet
e dhimshme ajo çfarë ka ndodhur në Shqipëri, sepse në Shqipëri komunizmi e ka rënë paksa shpirtin e njerëzit. Edhe kanë nevojë më shumë për praninë e kishës dhe për praninë e të gjitha feve tjera, secili si mas asaj prirjes së besimit vet. Një ndër pasionet tuaja është libri, jeni duke marrë aktualisht me një krijim të ri, me një libër të ri? Po, unë jam të marrën me botimin e librit të ri Shpresa, që e theksuam edhe për para se të fillonim emisionin, unë nuk jam marrë me 30 vitet e para, jam marrë shumë me librin, pastaj ikja ime në Shqipëri, 30 vite për thuaj se jo marrën më shumë me betane, me ndërtime, me, edhe këtu kur kom marrë në Kosovë, më shumë kom pas nevojit e mirën me ndërtimin e katedrales dhe ndërtimin e kishave dhe realiteteve të tjera. Por pej pandemis, kur kemi pasur një kohë të rishqyrtimit, kohë kemi pas mundësi të mjaftueshme, për të ri pa mundësit dhe dhëndit që i kemi, ju kemi këty për të ri librit dhe pas këthimit që është një trilogji, vërtet ka libri par ka qenë në mbi vizitën time në Kalkuta, një rrëfim i një utharit, pas taj trilogjia e rrëfi, i këthimi, është një jetë për shkrim i jetës e miku timi më Zotë Lucian Augustinit, e tani po bëmi gati, ose jam duke përfundu Shpresën. E besoj që shpejt në verën e vitit arshëm do të dalim me ta. Një uroj shumë suksese në librin tuaj Shpresa, e natyrisht ju uroj edhe festën e Krishtlindjes. Falënderit. Ju falënderoj shumë që ishit mysafir i televizionit publik. Është kënaqësi për mua, edhe unë shfrytëzoj këtë rast, uroj të gjithë besimtarët e krishtan, të cilët festojnë Krishtlindjet me 25 dhjetor, uroj të gjithë shqiptarët, sepse të gjithë shqiptarët janë të krishtan të dikurshëm, kështu që kanë drejt të festojnë, dhe në biçita, uroj që çdo familje jona dhe çdo njeri i yni të ketë paqen në mrena vetvetës, mrena familjes, e gjithë ne të ndërtojmë i paqen në vend, sepse është e nevojshme edhe në këtë kohë kur po jetojmë, sidomos situatat në veri edhe situatat e tjera në botë që i kemi. Faleminderit për ftesën, edhe njerë urime, edhe vitin e ri, e paqen më të begat, më të paqt dhe më të lumtur për gjithë neve. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, kjo ishte speciala për këtë javë. Ne ju dëshirojmë që t'i kaloni sa më mirë, vazhdoj që të remetuti me programën në vazhdim të televizionit publik, folem me do të gjegjë praj Peshkvi, Peshvis së Kosovës. Do të takohemi të martën, si zakonisht, të zona e parlamentit. Mirë pafshim.